Teksa presidenti serb Aleksandar Vučić ka paralajmëruar si shumë herë më parë se Serbinë presin ditë vështira dhe se perëndimi po kërcënon drejt për drejt interesat jetike kombëtare të Serbisë. Ivana Stradner nga Fondacioni për mbrojtjen e demokracisë në Washington ka thënë se dita më interesante do të jetë 5 maj, kur Dodik dhe Vučić do të përgatisin një event për të shpallur zyrtarisht botën serbe, ku të gjithë serbët do të jetojnë në të njëjtin kuadër kulturor, të quajtur njëjtë si fjalimi Miloševićit në vitin 1989. Si pas Stradner, pas deklarimit të presidentit serb, shumë njerëz u trembën, duke menduar se do të ishte në një provokim lufte, pasi Ballkani sot është kthyer në një vatër të teorive konspiracioniste, që po i mbjell Moska për të shkaktuar dhe më shumë kaos. Teoria me zakonshme që po qarkullon, theksoi Stradner, është se deklarata e Vučićit lidhet me vendimin e përfaqësuesit të lartë gjerman në Bosnjë-Hercegovinë, Christian Schmidt, për ndryshimin e ligjit zgjedhor. Sipas ish shefit të inteligjencës, non gratës Aleksandar Vulin, një tjetër teori është se në prill OKB planifikon të diskutojë një rezolut për gjenocidin në Bosnjë, e cila do të jetë sipas tij finalizimi i komplotit kundër serbëve. Natyrisht Rusia nuk i humb kur mundësitë për t'i hedhur edhe më shumë benzinë zjarrit. Ata pretendojnë se aeroplan bombardues dhe të tipeve të tjerë po fluturojnë mbi Bosnjë dhe Hercegovinë dhe po spionojnë. Natyrisht ka teori konspirative edhe për vrasjen e Milorad Dodik, udhëheqësit serb të entitetit Republika Srpska, që kërcënon të shkëputet nga Bosnjë-Hercegovina. Gjithashtu këtë e ka paralajmëruar edhe ish kreu i BIA-s, i cili ka lidhje të ngushta me Rusinë.